Куста. Куста, какого типа забил Боба? Качу и гул за голь! Голь! Экипи завертає Касинуа! И голь из Касинуа или Куста! И мы кулушим! И годите эфорт! Лишь признаты партизаны в протестурме Дринда Касаса Шуэн, брат Сименя, и мы кулушим! И Касинуа голь и Куста! Кели Матёра додачу телеспектатору Куспанту голь, ясно буку за Куста! Nga të pak të atë gjërat të bukra që mbaj mënë ne dhe që në lidhë me Beogradin, është goli i Sokol Kushtës, i cili në vitin 1987 ronditi kryeqytetin e Serbisë, duke i dhënë mundësinë flamurtarit të tij të merrte një fitore historike. Ka kaluar rreth 27 vite dhe ai mbrin tashmë me përfaqësuesen Kuqezi për një tjetër ndeshje edhe më të rëndësishme, atë të përfaqësuesës sonë dhe Serbisë, e vlefshme për eliminatorët e Europianit. Ajo që zbe më tepër situatën dhe që do të ndikoj të kënesi pas ti është mungesa e tifozërisë, pasi stadiumin Sokol Kushta e një shumë mirë. Çështja e fushës, që ke përballë një kundërshtar të fortë, dhe çështja e stadiumit, që janë tifozat. Tifozat bëjnë ata që quhet lojtari 12, që Partizani Beogradit e kishe, pasi ajo është një stadium i mbyllur dhe me tifoza shumë zjarrt, jetë e cila është pozitive për ata dhe për negative për ne. Dhe pavarësisht gjithçka e Kushta uron që kjo përballje të mbetet në histori dhe për të kthyer në historike, duhet me dojë mos një fitore. Dëshiroj që të bëhet një ndeshje e bukur, larg çështjeve politike. Unë nuk e shikoj pse duhet të ishte rruga me polica. Unë nuk e shikoj të arsyeshme. Nuk është luftë. Sporti është paqe, sporti bashkon popull, që vlerat sportive gjithmonë të marrin vlerë dhe vlerë. Vlera sportive marrin vetëm kur fiton. Po unë do jemi shumë i kënaqur dhe me parasim. Për Top Channel nga Beogradi, Endi Tufa.